Logaritja shumë e thjesht. Ne dim që një familje shqiptare argjon mesatarisht rreth 84.000 lekë në muaj. Një familje, kur themi, do me thënë si pas të dhënave të istatit të pjesorve për familje. Nga këto, kemi një rritje, do me thënë nga kjo 84.000 lekësh, gati 22% shkon për produktet të mira ushqimore dhe pije jo alkolike. Në të tila kushte, bje që kanë argjuar 30 milion euro, më tepër vetëm për ushqime. Po në që se do shtojmë edhe pjesën të gjitha produktet e tjera, do me thënë të gjitha shpenzimet e tjera, i bje që kjo shumë të jetë ndoshta edhe diçka më tepër se sa kaq, se sa 30, apo mund të jetë 50 apo 60 milion euro më tepër. Linda aty shumë pyetja, sa ishin kursimet e këtyre familjeve shqiptare dhe këto janë vetëm një qershor? Me thënë, kaq shumë kursen i këto familje shqiptare që tani janë në gjendje që të shpenzojnë kaq shumë para më tepër për të ruajtur të njëjtin standard jetese, do me thënë dy janë dilema. Ato shqiptarët kanë qenë shumë të pasur, kanë kursier shumë, edhe asnjë nuk e dinte, po le të themi shqiptarët po varfërohen ekstrem, por diktojnë në mënyrë të vazhdueshme kursimet e tyre, apo le të themi ua që kanë qenë më njanë, dhe një pjesë e mirë e tyre ndoshta do e ketë pamundur të pushojnë ndoshta edhe qoftë edhe një hapë përgjatë periudhës së verës. Se kanë shkuar, ne marrim gjithmonë të dhënat e istatit që me thënë që inflacioni në periudhën e qershorit ishte 7.4, apo në periudhën e majit ishte 6.7, apo në prill 6.2. Të dhënat e bashkimit, do me thënë inflacioni në bashkimin Europian, apo në Angli, apo në Amerikë, ka qënë shumë i lartë se sa kaq. Që në qovë se kë inflacion o vjen importuar tek ne me tre muaj vonesë dhe ndosha do vazhdoj të rritet në muaj në vijim, ose ndoshta dhe i stati në disa raste, ndoshta nuk na tregon një vlerë, le të themi, jo të qartë të realitetit, apo le të themi nuk po vënë dyshim që i stati ka bërë gabimin në prologaritja, thjesht nuk janë marrë në konsiderat të gjitha ushqimet që konsumojnë shqiptarët, apo ndoshta nuk janë marrë në konsiderat ushqimet që konsumojnë shqiptarët në qytete të ndryshme, sepse shmime, si që shikojmë, janë rritur shumë të e përsesa. Dhe të temi deklarohet në disa shifra. Pra, këtë të thoshin, gjatë muaj qërësor është shpenzuar shumë se sa kaq edhe vetëm për ushqime, dhe nëse marim thjesht vetëm për ushqime, mbi bazën e këtyre argumentave që ti po jep. Po më vjen në mendje një fakt që në periudhën e majit, inflacioni, do me të një të mirave i produkteve, le të temi të ndërtimit, lëndëve të para në ndërtim, ishte diku ke 6.4%, por qeveria nga ana tjetër vendosi që të rriste me 30% buxhetin, apo le të themi të krijonte një fond rreth 80 miliard lekë, që t'ua kalonte të vjetra, që t'ua kalonte le të themi firmave të ndërtimit që kishin marrë tenderat publik sipas rritjes së çmimeve. Me të drejtë sigurisht çmimet janë rritur dhe të gjithë ne jemi konscient që janë rritur, po nga të dhënat e istatit tregojnë që këto produkte janë rritur me 6.4%, sa qeveria deklaroi një fond deri në 30%. Sigurisht, të rritja nuk ishte vetëm periudhën që mori qeveria, nuk ishte vetëm periudhën e majit, po ishte edhe në periudhën ndoshta të prillit dhe të marsit. Nga ana tjetër, sigurisht që te kostot e ndërtimit nuk bëjmë pjesë vetëm lëndët e para. Por që në thelb, qeveria, do të thonë, çoi një fond shumë më tepër se sa ajo e deklaruar nga istati. Kjo na çon të mendojmë, do të thonë, të bëjmë një amendësim, ndoshta është një amendësim i gabuar që edhe e njëjta gjë ndodh edhe për produktet ushqimore, që ndoshta duhen jo më, do të thonë, jo nga kjo llogaritje kaq e thjesht statistikore, ndoshta duhen shumë më tepër se sa këto 30 milion euro. Dhe pyetja është si ka mundësi tani, do të thonë, që për sa i përket ndërtimit ne hartojmë një buxhet ekstra dhe ua kalojmë këtyre firmave që kanë marrë tendera publiku, se kur vjen fjala për familjet shqiptare, për pensionistët shqiptar, për le të themi për familjet në vështirësi shqiptare, nuk shihet e nevojshme një paketë dy ndihmë, ndërkohë që inflacioni, do të thonë, ka shkuar. Kur kemi parasysh